Në vigjiljen e ditës së pavarësisë së Kosovës, sot poet e shkrimtar të Prizrenit bashkë me nxënësit e shkollës Marif në Prizren mbajtë një orë letrare ku kanë lexuar poezi dhe kanë shkëmbyer shumë informacione sa i përket shkrimeve dhe vetë poezisë. Fillimisht poetët e pranishëm i përshëndeti për këtë orë letrare zëvendës drejtori i shkollës Marif Fatmir Mehmeti ka falënderuar poetët e Prizrenit. Drejtori i shkollës Marif Ali Sedat Aslan falenderoi të pranishmit dhe i njoftoi lidhur me këtë shkollë dhe procesin që organizohet. Şimdi Mayıs ayında Kosova'ya sonrasında Prizren'e geldiğimde bir şey duydum. Unë pas e ardha në maj, vitin e kaluar, dëgjova diçka për Prizrenin. Unë më thanë që Prizreni është qyteti i shkriptarëve. U jam shumë i gëzuar. Që në atë shpirt me përcjell të nxënësit e tonë. Ju falenderoj që dhanë këtë kontribucion. Çdo të çdo herë, dera jonë e shpirtit e shkollës është e hapur për juve. Shpresoj që nxënësit e Marivit në të ardhme kanë më bosi ju, shkrimtar dhe njerëz të ndryshëm. Me këtë rast, poezi lexuan poet e nxënës si Selajdin Krasniqi, Sara Ibrahimi, Ilan Berisha, Jon Haziraj, Arben Rashkaj, Sabri Bresa, Hajdar Malakaj dhe Berat Batiu. Për shtinat e viteve kërkova tingu i maritor, mi të nxetit e verës bie pak dhjo i veshtak, nga njëriu kur fatë kënga e ljumit dhe ljumëturis, në mestat gjusë më hana i vodhe i hëndrat, Nëm nën loke, po se mbajt abesën, do të ta sjell dorutin për mort e për gëzim. Por e në muna vdekje shkelin në atlej, e në shtëpin e vëlezërve lagjëme, i mori trimat një nga një, e në mzeza dhe nese në nëzë. 17 shkort 2008, unë i kisha vesh trivje, kur është tarë kërkoja dhja se si duket pavarësia, edhe pse ftoht e atësarë. Ishte ndjenje pa parë, a ne kënd në vendin tonë, besa bes këngën këndoj, vuajtje tona ti haroj. Ska i reve në horizont me plëtë vrerë, djeshta shkund dërdëllin e vitit, sheshi i kujtimeve të mileniumit, matë e qëmatë kujtesen e historisë. Më e lemnis nga kuar me lotë, zbarko dhimjen poshtë e vjosa, prashin tashë një një botë, shpëtoj vetën me fatosa. Soj fisnik i frashëllinive që vekoj i Prizrendin, pikve dije për atë dheo në koncentrik në kufi etnike. Derisa etja për jetë, pik dërë ftohtësi, si lule që vyshket e ndë pa qelë, bjen petalet e ëndrës e ti. Në heshtje, me pezëm në gji, për ty përbuzjen dënes në vetmi, fëmi, pa të armën e ti. Bëje gjumin t'i ngjaj parajsës, dhe harejnë të shkëllqen si zotë. Përdor kujtimet për të më zgabuar, si që benim ne kur lëndoni jetën. Ndryshimi vjen bashkë me ty, si dorat pranoje. Heshtë azi, zemrësime ja ekspozova dëshiren e një plaku kalamar, me shpresa lasdrane në mozaiku në galeris që i gjason historisë. Takimet e këtilla të poetëve me nxënës shkollash u tha se kanë rëndësi të madhe edhe për të ardhmen.